Shoqata e Bashkësisë Shqiptaro-Kanadeze me qendër në Toronto organizon me rastin e 103 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë një mbrëmje festive ceremoniale me darkë të titulluar Festa e Shqiptarisë. Është ftuar diva e këngës shqiptare Irma Libohova e shoqëruar nga dy muzikantë talentuar, përparim me Faja dhe Erin Demiri. Marrin pjesë gjithashtu të mirënjohurit Ervin Bushati dhe Tringa Rexhepi, si dhe grupi i valleve Shqiponjat e Vogla. Nderon me pjesëmarrjen edhe mjeshtra e madhe e valles Liliana Cingi. Në çmim përfshihet darka e plot me 5 dalje, si dhe vera në tavolin. Festoni 103 vjetorin e pavarësisë me shoqatën e Torontos, që si vjet feston qerek shekullin e parë të saj. 25 vjet për kushtim ndaj shqiptarëve dhe shqiptarisë. Telefononi për bileta